Edhe dita e dytë e debatit për ndotjen e ajrit aktivizoi deputetë të shumtë, madje disa dhe më ashpër që për disa orë rresht të komentojnë këtë çështje. Kjeku është qendër e krimit dhe korrupsionit. Është qendër e keq menaxhimit në kuptimin e plotë të fjalës. A mundet Kjeku mos mendohet fare? Kurse si. Po a mundet mendohet shumë më pak? Gjithsesi. Po për mendohet më pak kërkohet menaxhimi i duhur i financave Kjeku. Kërkohet që financat e Kjeku t'i binde ligjit e jo tendermanis. Do të thënë këto sot çka po e bëjmë ne është në fakt absurd, mundet më marë si këshill nga ministria ose nga qeveria masat mbrojtse, por spari ne na ka humb kredibiliteti me fol për ajrin e pastër, për deri sa rrim në një hapsirë të kontaminuar atje lartë. Kuvendi do të merë bëj plane afatgjate, talë në që me bo, pëllëzimi, gjelbrimi qytetit, se sa për qëto, jo biliqi, jo makinat, jo këto, tërë më abet e kota. Ndërsa deputeti LDK-s Driton Selmana i shpreu dyshim se faktori njeri ka gisht në ndotjen e ajrit në krye qytetë. Çka më shtim me dyshu më këtu? Mos është involvu me faktorin njeri në këtë farë tematike. Mos dikush atje në termocentralet tona, po i ndalë që limshëm filtra që të mos funksionojnë. Kam përshtypje që këtu ka vënë edhe për hetuesin, që të shkonë, sepse mora disa informata që për të operu ato filtra, kërkohet një sasi e madhe energjisë, harxojnë, konsumojnë shumë energji ato, dhe dikush që limshëm edhe i ndalë. Një debat u zhvillua mes deputetit të PDK-s Nait Hasani dhe ministrës së mjedisit Albena Reshitaj, kur Hasani kritikoi ministren për mos zbatim të ligjit. Pa përgjegjësia e organeve të drejtësisë që ato e kanë pranuar edhe këtë gjendje. Për mua edhe një herë, ministrja me ato angazhimet e veta që thotë, ne kemi ato ministre në ligj për oviliqin, e kemi caktuar edhe parametrat për metrin 5 km. Unë ende nuk e di sakt kush është ndotësi më i madh në Republikën e Kosovës. Nuk më lejo të akuzoj apo të ngre gishtin, si një qytetare thjesht mund të aludoj, apo të paragjykoj se mund tjetë ndotës më i madh Keku, apo Nafta, apo diçka tjetër. Mirë po, për të udhëheq një shtet, ne duhet bazohemi në fakte shkencore. Sugjerime ministrës Reshitaj për të marrë vendime lidhur me ndotjen e ajrit i dha dhe deputeti i AK-s Daut Aradinaj. Nuk kemi çka me zbulojë të nxehtë, domethënë faktorët që të ndotin ajrin në Prishtinë pothuajse janë të njoftur. Ministri vetëm merr raportin e progresit, çka sugjeron në vitin 2016, çuri masat që janë marrë në vitin 2017 dhe merr shikonë se çfarë veprime zhduni me ndërmarrë në vitin 2018. Kërkesa, por edhe propozime për masa për andalimit të ndotjes së ajrit dhan edhe deputet të tjerë. Në qoftë se brenda 6 muajve, institucionet publike nuk do të ndërmarin asnjë nga masat emergjente, për cilat ky kuvend, por edhe ministrat caktuar kanë folur dhe kanë premtuar këto dy ditë, atëherë do të iniciojë amandament kushtetues në nenin 52 të kushtetutës, ku tek pjesa ambientit e drejta në ajr të pastër dhe e drejta në ujë të pastër do të cilësohet si e drejtë kushtetuese. Ata të cilët në vend të angazhimit ofrojnë neglizhencë, mos interes dhe mos aftësi, duhet të largohen më njëherë nga postet të cilat kanë ndikim të drejtë për drejtë në zhvillimin e vendit tonë. Dy dekada shpresë mjaftojnë. Një shtet që rrezikon me vedi e shëndetin e banorëve të tij nuk e di nëse ja del të mbijetoj. Për te task force me prokurinë e shtetit dhe me gjykatat të ketë një parandalim degradimit të ambientit në Republikën e Kosovës. Në fund të debatit, deputetët nga të gjitha partitë politike, si rallë herë më parë, dolën me një rezolutë të përbashkët. Mbrojtja e ambientit të shëndrohet në prioritet shtetëror të qeverisë së Republikës së Kosovës. E dyta, kërkohet nga qeveria e Republikës së Kosovës të rishikohet dhe plotësohet me masa shtesë strategjia nacionale për mbrojtjen e mjedisit. Ndër 19 pikat e rezolutës është edhe që ekzekutivi të merë vendim për ndalimin e thëngjillit për ngrohje në ndërtesat kolektive. Të vendosen elektrofiltrat e cilësisë së duhur në termocentralet e Kekut deri në fund të vitit kalendarik 2018. Të bëhet kontrolli i cilësisë së karburanteve dhe gazit sipas ligjit në fuqi. Kjo rezolutë mori 73 vota për, asnjë kundër dhe asnjë abstenim.